Tash, un prap nuk po hi për mbajtje. Se çfarë do ta bën, prap është politika. Ajo se që është detyrim dhe që duhet të zbatuat atë, nuk ka kërkush iluzion, do të si pozita, si opozita. Është çështje e ditur e punë. Problemi është i përmbajtjes. Tash, metet me u pa, un pres do të ishte shumë me arsyshme me pas edhe sa i përket pa ansis, që dhe sot e ka tregu perëndimi karshi dialogut, unë besoj që duhet me marrë pa anë perëndimi në dialog dhe me bë qartë pozicionin karshi Serbisë, sepse... Amerika bën të qartë, pa duhet të jetë njohje e... Po, Amerika për bën, po duhet të bëjë edhe Europa. Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian, për shkak se... Po, Bashkimi Evropian thotë që është ndërmjetësues direkt dhe nuk mund të marrë anë. Edhe këtu zyrtarisht, edhe Bashkimi Evropian, zoti Llajsak, angazhohet për njëjtë të ndërsjellë. Shikoni, ata duhet me hapa kongres, ajo nuk bëhet me fjalë, po është njësi me Rusi, por nuk pat një levë të fuqishme ndikimi. Atë, Serbia e ka gajlë aqë sa ka Putini sanksionet. Por kjo është edhe mshme, kjo është kështu. Atë letrat kështu e thujnë, ato me indëgju qka pak ka gjasa me pa një tjetër. Qka do thotë kjo? Kjo do thotë që do të me gjithë faktorë tjerë shtesë që e pamundësojnë edhe Rusinë, jo Rusinë, mi gjitha Rusinë, me qenë akter ndikimin pra paskenë. Cilë është ajë? Me zomni për e tyre armatosja e Kosovës dhe futja NATO. Kjo dhe tishtë për shamull, kjo dhe imbyllë të gjdo debat ruso-sërb bi tokën historike, rrezikun e sigurisë, shqiptarët musliman dhe gjana tjera, prala tjera që i kemë dëgju. Sepse kjo është çështje e sigurisë Kosova, që i qartë se për mbi bazën asaj është kandërysë, ajtë Putin nuk po i thëtë qëko pozita akenin, nërë ka thëtë popli sërb ose ka shqetsuar Putin asë njere. Përse se ka të problem, qësisht duke kasë në lindje. A mund Kosova